Po i motra ja nisëm me një herë? Po, po, erdha. Po, erdha. Po, sa punë jashtë? Po, ka shkatë po i poshtë që ata djemë të punu, ishin po ketë me plonë, ketë me asit do punë ju hinë. S'kene, s'kene tyne. Që ato punë të grave janë kanë, po shkatë po. Ha, ne i motë të ndalë të ty një mujtë grave të vita. Po, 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 grave të vita. Ma shpetë. Mi po punët. Po morë mi po, dikush punë të grave mi po djemët. Jo, ja, më si po zishëm. Po, më si përzi. Që pini majken? Allah, i kam njekë më përzi edhe më bile, kënë më smiljaunë? Ja, ja, në panë. Se kam pikë piqilë, ato mi a lejqë furën e mi a pa punë. Po të janë për grau. Më po një thamë shkani në malë. E në malë nuk i një me shku, a që tu më lojë, po bëllë me rrë në autë, po ndau, shtrajtë. Jo, më të rrë shuqë se po të një në jatë. Në më njërshin punë madhe se s'po vinë me madhë të pavë, mirë anë.